e botës. Me shumë fmi. Loriani sa ka rrit aja me mashtru mu. Ka rrit me mashtru mu, imagjino që sa e Jo veç ty, ajo ka po. rrit, unë e qëre... Imagjino sa mjeshtre e mashtrimit është ajo kur mu ka rrit me mashtru. Vloriani më njeh mu çfarë tipi jam. Unë e muj me ta bo rrafsh edhe mu me kthy shpinën sikur s'po më intereson. Ama me më rrejt mu, ajo ka rrit. Jo, une nuk pajtona. E ka manipulu. Qyre, po. Suanita, unë në fillim, mujin e parë, e kom pëlqy shumë Elionën, mu mu ka dhimt. Masanej kur e pashë që është që shumë dinake, sa që tjera fjallë, shkojke thojke, po më thet Benita mu që shtot edhe ki ndryshe shkojke ja thojke banorve tjerë, është ajo pjesa që munojke me flirtu me Edin, fillimet e para ka lyp veç konfirmim të çdo djali që a kam pëlqim për të. Non stop e ka pas Eliona, pajtohet po, po, edhe po. se kemi diskutu këtë, thejke me konë mashkull, kisha tish mu pshurr në komë. Qysh? Injoroj pak këtu. Jo, s'kena çka me injoru. Fillimet e para të Elionës. Jo, pse do të me injoru, më fali, Florian, pse do të me injoru, e ka thonë Eliona aty mrenda, që nuk i ka doli n'prime. Sa aty është një reality plus është me një kod që Le të është me të njerëzit e shikojnë. Ata ka përdorë Eliona aty mrenda, njerëz le të çmenden jashtë, nuk është ashtu qysh doket jashtë, lojën, jo, ajo doket jashtë dikush. Unë e kom respektu shumë Elionën, e kom kqyrë si motër të vogël, për një me mamin se kum përmen... Motra ti ke lani jashtë, se pos nevoja po, të me kqyrë hecë, se pasojat janë qëtu. Tani që ti e ulën këto dhe tani ato që shto tu ju dhimë të ajo, e keni qu në finale dhe pjap një dhe fitore. Unë se kam problem heq pjesën e çmimit të ato. Finale na e këna ditë dhe para se po, që ajo është. Na i na hi vonë për finale, të isha hi prej fillimit e kishëm folë ndryshe na kush e shku në finale dhe kush e kish fitu krejt. Po, Elionën unë e kom dasht edhe e kom respektu për si fmi e para punës, e dyta për shkak të historisë, sa herë Eliona ka fol, i ka dal një pjesa dojës, diçka që tonë tonë konim konë të kajtë për Elionën. Po, Krejt kina kajt për histori. Është një nga historitë shumë të rënda. Historia e saj edhe sprova që ajo i ka kalu në jetën e vet, për shkak të fajeve të prindve të vet, nuk e ka të arsyeshme që Eliona, po Eliona nuk mundet me thonë, mu ma shfrytëzoni historinë e familjes, ku Eliona është publik ka dalë me qatë histori. Eliona është prezentu me qatë histori. Po. Tash normalisht.